Me rezolutën e kuvendit për antarësim në NATO, nga viti 1993, antarësimin e NATO është deklaruar si prioritet më I lartë strategjik. Vendimi është miratuar me konsensus të gjitha partive parlamentare dhe jashtë parlamentare dhe me shumicë të madhe të qytetarëve. Në viti 1995, Maqedonia u bë antare e plot e iniciativës së NATO-s Partneritet për Paqe. Në prill të vitit 1999, në samitin e NATO-s në Washington, Maqedonia u bë kandidat për antarësim dhe u bë pjesë e planit aksional për antarësim, Membership Action Plan, që zgjat deri më sot. Në vitin 2002, qeveria, në fillim të mandatit, me ndryshime ligjore, mundësoi pjesëmarrje më intensive të ushtarëve të ARM-s në misionin ISAF. Në vitin 2006, qeveria, në fillim të mandatit, me ndryshime ligjore, mundësoi pjesëmarrje më intensive të ushtarëve të ARM-s në misionin ISAF. Në vitin 2008, samiti I NATO-s në Bukuresht. Tomorrow, NATO will make an historic decision on the admission of three Balkan nations, Croatia, Albania, and Macedonia. Ftesë për antarësim morën Kroacia dhe Shqipëria. Por, edhe pse u paralajmërua, ftesë të tillë nuk mori edhe Maqedonia, për shkak të kontestit për emrin me Greqinë. Në vitin 2018, 10 vjet më vonë, Maqedonia është ftuar që të bëhet antare e 30 e aleancës së NATO-s. Nga pavarësimi deri më sot, shumica e popullit të Maqedonisë edhe të gjitha pushtetet deri më tani I kanë dhënë mbështetje të fuqishme për caktimit për integrim në aleancën veriatlantike.